Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se me planin evropian nuk ka njohje de jure të Kosovës nga Serbia, por njohje de facto. Megjithatë, ai nënvizoi se plani parashikon arritjen e një marrëveshjeje përfundimtare si parakusht për avancimin evropian të Serbisë. Ky propozim parashë normalizim të marrëdhënieve ndërkombëtare ndërmjet Republikës Kosovës dhe Serbisë, ku njëra tjetrën e njohin formën de facto. Një gjë e tillë duket e qartë në tekstin e marrëveshjes, por gjithashtu është premtuar në një përmbajtje të tillë nga shtetet e emisorëve që e kanë propozuar marrëveshjen dhe vetë Bashkimi Evropian. Marrëveshja i vendos Republikën e Kosovës dhe Serbinë si dy entitete të barabarta para së drejtës ndërkombëtare, me integritet territorial të pasënueshëm të dyjave, marrëdhënie të mira ndërfaqësore, njohje të plotë të pasaportave dhe simboleve shtetërore në nivelin ndërkombëtar. Të gjitha këto sipas Kurtit janë parime thelbësore që shtetet e pavarura ja njohin njëri tjetrit si karakteristika të shtetësisë së tyre. Marrëveshjet e ngjashme në të shkuarën sipas kryeministrit të Kosovës kanë mundësuar dhe hyrjen e shteteve në OKB. Por në anën tjetër, Kosova duket se ka në dorë veton ndaj integrimit evropian të Serbisë. Për dallim nga proceset e kaluara negociatore që ishin pa cak të qartë, ky proces e ka drejtimin e duhur. Kosova përfiton nga një raport më i avancuar me gjuhë të qartë ndërshtetërore, pa ofruar asgjë në kundërshpërblim apo në këmbim, le të themi. Njohja de jure e Serbisë është e qartë se nuk është në mënyrë eksplicite e thënë aty, por vetëm njohja de facto, ama është pjesë sekuenciale e planit, sepse aty parashihet që një marrëveshje finale do të arrihet ndërkohë si një parakusht për avancimin e integrimit evropian të Serbisë. Domethënë vetoja e Kosovës ndaj të ardhmës integruese të Serbisë përmes kësaj marrëveshje e merr edhe formën e një parimi juridik, sepse Serbia nuk do të mund të antarësohet në Bashkimin Evropian pa një marrëveshje finale me Kosovën, gjë që nuk ishte juridikisht e obligueshme më përpara. Dhe nëse ka ndonjë defekt në këtë marrëveshje, kjo për Kurtin është pasojë e qeverisjeve të shkuara dhe jo e qeverisë së tij. Kryeministri i Kosovës u gjend të enjtën përballë kritikave të opozitës, përsa i takon qeverisjes së tij 2 vjeçare. Opozita akuzon Kurtin se në këto 2 vite nuk ka mundur të adresoj problemet me të cilat përballen sot qytetarët e Kosovës dhe se në vend nuk ka patur ndryshime pozitive.